Kjo gjë nuk pritej, Greqia mbyll kufirin me Shqiprinë, ja çfarë do ndodh me imigrantët. Greqia ka rinovuar sërish memorandumin që mban të mbyllur kufijtë toksor me vendet fshinje deri në datën 25 tetor. Qarkorja e re i u dërgua pikave kufitare pak pas orës 12 të mesditës, sipas orës lokale, dhe përcakton masat shtrënguese që do të mbajnë të bllokuara kufijtë me Shqiprinë, Maqedoninë e Veriut dhe Turqinë deri në datën 25 tetor. Kështu mbetet në fuqi kalimi i kufirit përshtetasit që kanë leje qëndrimi në Greqi, shtetasit grek dhe punojësit sezonal, ndërsa ndalohet të udhëtojnë personat për qëllime turistike. Mbetet po ashtu në fuqi masa e testit negativ për COVID-19, jo më herës se 72 orë para udhëtimit. Doganat mes dy vendeve do të mbyllen në orën 23 deri në 7 të mëngjesit çdo ditë. Sërish numri personave që do të lejohet të kalojnë në Kakavi do të jetë 750 persona dhe 300 persona në Kapshtic. Ndërsa të gjithë udhëtarët që hyjnë në Greqi duhet të karantinohen për 7 ditë në banesën e tyre. Greqia ka marrë masë shtesë edhe në brendësi të vendit, pas shtimit të ndjeshëm të rasteve me COVID. Masat janë të karakterit lokal dhe ndryshojnë nga zona në zonë, ndërsa qeveria ka vënë në funksionim edhe një platformë digjitale, në të cilën çdo qytetar mund të hyjë dhe duke përdorur kodin postar të zonës që ai interesohet, mund të lexojë edhe masat kufizuese që autoritetet kanë vendosur në atë zonë. Nëse dëshironi të informoheni mbi videot tona më të reja, ne ju ftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që na ndoqët. Mos harroni ta shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.